Po, për të shtuar edhe kam një lutje që të mundohemi me spjegu me terma, do thot me gjuhën televizive, sepse gjuha e radios dhe televizionet ndryshon nga gjuha gazetave që mund t'i kthejmë 20 herë dhe t'a E ke lexojmë një fjalën për artikull, termat juridik? sepse sinqerisht, po me gjitha termat, do më thonë, kur jemi në studio televizive, para të mundohemi të jemi racional në përgjigje, sepse kur dikush përgjigjet një pyetje 10 minuta, pastaj vaj halli për teleshikuesin që ndron kanalin e parë. E dyta, ju e keni po që unë Faleminderit asnjë që mjek shqiptar nuk e kuptoj kur shpjegon një smundje, sepse ai harron me shpjegu me termat popullor. Dhe tani këto termat juridik janë fare të paranësishëm. Desha me u lidhën dy gjëra që me të drejtë e tha zoti Zogjani, që tha nuk besoj. Arsyeja pse ai dhe shumë të tjerë nuk besojnë që në gjykatë do të kishte gjykatës kinez, rus, andej, është një fakt që duhet pranuar. Gjykata speciale është bërë hermetikisht e mbyllur, nuk ka pas debat publik, nuk janë tregu politikan të sinqert me dalë dhe me thonë që kjo po kërkohet. Ma dje nuk është koha për të fulë sonte, po ju garantoj një diçka me përgjithësi shumë të lartë, që dhe vetë Zoti Kadri Veseli nuk ka qenë i para informuar rreth procedurave para prake që janë zhvillu rreth formimit gjykatë speciale. Kjo e para. E dyta, vetëm po e hapë si temë për mediat. Pse askush nuk po e përmend në Shqipëri, dy gjëra, që krejt kjo historie zezë me trafikim të organeve, ka filluar nga dy gazetarë të Birnit në Tiranë, për të fituar azil politik diku në një vend perëndimor, dhe historia trafikimit të organeve filloi pra të shtëpia e verdhë me një sajis të paguar nga ruso-serbet dhe të publikuar nga gazetarët e Birnit në Tiranë. Dhe e dyta, vetëm po e hapë si temë, pse ne asnjëherë nuk debatojmë, kush i dha të drejtë zonjës Kala del Ponte që të hetonte shtëpinë e verdhë në Shqipëri, kur ajo kishte mandat të hetonte krimet e luftës vetëm mbi territorin e ish Jugosllavisë. Këto dy tema, pastaj flasim deri në mëngjes. Kjo okay. është thelbi, kjo është esenca. Qartë. Jordani thotë ka miratuar parlamenti i Shqipërisë, përmendi dhe një detaj pak përpara në qoftë se ishit të vëmendshëm që bazuar mbi dokumentet sekrete të Serbisë. Jonida, hajde. Shërbime sekrete serbe. Hajde nxjerrim edhe dosjet kush prej deputetëve shqiptar të Maqedonisë të Shqipërisë edhe kanë votuar rezolutën në Parlamentin Evropian të dikmatit. Këtë drejt, po. Ja kanë votuar pjesa më e madhe. Shumëherë kam të drejtë. Për fat të drejtë, shumëherë kam të drejtë, po kuptohem mas 5-6 vitëm